Edi Rama, po përgatitet programi i hapjes graduale, ja, kur do të hapen lokalet? Nësë gjendje të infektuarve bie, Kryeministri Rama thotë se hapja do të vi graduale, por nësë gjendje të infektuarve rritet dhe shtrëngimi do të vi akoma më shumë, por shpresojmë për një letësim dhe një qëtësim të infektuarve ditët e fundit. Edi Rama thotë se është duke u përgatitur një plan për këtë, ndërsa u shprese lokalet dhe restorantet do të jenë të fundit që do të hapen dhe shpresojmë që ky fund të vijë sa më shpejt. Po përgatisim planin e hapjes graduale. Do të ketë rregulla strikte për hapjen e aktiviteteve tregtare dhe ekonomike. Asnjë vend nuk ka folur për një hapje ku restorantet apo lokalet janë në fillim apo në mes të procesit. Ato do të jenë të fundit që do të hapen. Është e pamundur ndryshe, u shpreh kryeministri. Më tej ai shtoi, hapja do të shtrëngohet nëse numri i të infektuarve nuk bie. Ne nuk mund të tolerojmë ata që mendojnë se kjo punë iku apo lëvizin jashtë rregullave. Ne do të miratojmë futjen në kodin penal të masave që lidhen me situatën e epidemisë, tha në fund Edi Rama. Shpresojmë të bëhet më mirë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.